Sekretari Amerikan I Shtetit Pompeo shprehu mirënjohje për Danimarkën si aleate e Shteteve të Bashkuara pas anulimit të vizitës shtetërore që presidenti Trump pritej të bënte atje. Kryeministri britanik Johnson u tha udhëheqësve evropian se dëshiron një marrëveshje të re për ndarjen e Britanisë nga Bashkimi Evropian. Qeveria iraniane demonstron një sistem raketash të lëvizshme tokë-ajër me rrezet të gjatë veprimi. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari, unë jam Ilir Ekonomi. Në këtë emision mund të ndiqni me së tjerash. Parlamenti I Kosovës vendosi sot me shumicë votash të shpërndahet, duke I hapur rrugën presidentit Hashim Thaqit të shpallë zgjedhjet e reja. Në Maqedoninë e Veriut, prokuroria e posaçme në largim Katica Janeva u rikthye sot në paraburgim në Shkup pasi mori pjesë për disa orë në ceremoninë e varrimit të nënës së saj. Filloj me lajmet. Sekretari Amerikan I Shtetit Mike Pompeo shprehu mirënjohje për Danimarkën si aleate e Shteteve të Bashkuara pas anulimit të vizitës shtetërore që presidenti Donald Trump pritej të bënte atje në fillim të shtatorit. Departamenti I Shtetit tha se zoti Pompeo foli me homologun e tij danez në telefon të mërkurën dhe diskutoi mbi forcimin e bashkëpunimit në Arktik me mbretërinë e Danimarkës, duke përfshirë Groenlandën. Në fillim të kësaj jave, presidenti anuloi një vizitë në Danimark pas refuzimit të propozimit të tij që danezët t'i kërkojnë Groenlandës të ushitet Shteteve të Bashkuara. Kryeministria daneze Mette Frederiksen tha të mërkurën se ndjehu keqardhje dhe u befasua që presidenti I Shteteve të Bashkuara Donald Trump anuloi papritmas vizitën e tij të planifikuar në Danimark, kur ajo kundërshtoi sugjerimin e tij për të blerë Groenlandën, territorin strategjik dhe të pasur me minerale, pjesë e mbretërisë daneze. Më vonë, presidenti Trump pohoi se anuloi vizitën pasi kryeministria daneze bëri një koment të pahishëm si reagim ndaj sugjerimit të tij. Presidenti Amerikan Donald Trump tha se dëshirojnë që Rusia të kthehet në takimet e grupit të 7 vendeve më të industrializuara të botës, edhe pse ende kontrollon gatishtullin e Krimes. Moska u nxorr nga grupi G7 për shkak të aneksimit të gatishullit të Krimes në vitin 2014. Krimeja ndërkombëtarisht njihet si pjesë e Ukrainës. Ndërsa udhëheqësit e G7-s shkojnë në qytetin bregdetar francez të Biarritzit në Atlantik për takimin e tyre vjetor këtë fundjavë, presidenti Trump tha se të kishte kuptim që presidenti rus Vladimir Putin të ishte përsëri pjesë e grupit. It's a vote of what's now the G7. Është një vot për atë që tani është G7. Ata u nxorën jashtë sepse Putini mori me mençuri Krimen dhe shmangu vijat e kuqe për këtë çështje dhe për gjëra të tjera, I ahodhi Obamës. Obama u irritua, e nxorën jashtë lojës. Mendoj se Rusia duhet të jetë pjesë e grupit sepse ne jemi në kërkim të paqes botërore, tregtisë dhe gjërave të tjera, dhe do të ishte shumë e lehtë ta kishim Rusin atje ku ka qenë gjithmonë. Presidenti Trump dukej se nuk ishte I shqetësuar nga fakti që Rusia e konsideron Krimen pjesë të territorit të saj. Në vend të kësaj, ai fajsoi ish-presidentin Barack Obama për aneksimin e Krimes nga Rusia. Pjesë e grupit G7 janë Kanadaja, Franca, Gjermania, Italia, Japonia, Britania e Madhe dhe Shtetet e Bashkuara. Nuk është e qartë nëse ndonjë nga vendet e tjera e mbështesin rikthimin e Rusisë në G7 për ta bërë atë përsëri G8. Takimi I 7 vendeve më të industrializuara të botës do të zgjasë 3 ditë duke filluar nga e shtuna. Kryeministri britanik Boris Johnson u tha udhëheqësve evropian se dëshiron një marrëveshje të re për ndarjen e Britanisë nga Bashkimi Evropian, por presidenti francez Emmanuel Macron e paralajmëroi se çdo pakt I ri nuk mund të largohet shumë nga marrëveshja tashmë e refuzuar nga Parlamenti britanik. Dua ta bëj absolutisht të qartë se dëshiroj një marrëveshje, tha zoti Johnson në takimin me presidentin Macron në Paris. Mendoj se mund të arrijmë një marrëveshje dhe një marrëveshje të mirë, tha ai. Por presidenti Macron paralajmëroi se duhet respektuar ajo që tashmë është negociuar. Kryeministri Johnson I tha udhëheqësit francez se ai ishte inkurajuar fuqishëm nga bisedimet me kancelaren gjermane Angela Merkel të mërkurën dhe shtoi se me energji dhe krijimtari një marrëveshje e re mund të arrihet para 31 tetorit, data në të cilën ai thotë se Britania do të largohet nga BE-ja me ose pa marrëveshje. Zoti Johnson e siguroi presidentin Macron se në asnjë rrethan Britania nuk do të vendosë një kufi të vështirë midis anëtarëve së BE-s Irlandës dhe Irlandës së Veriut, që është pjesë e Britanisë.
Kalimi i kufirit për banorët që jetojnë në këtë rajon pa kontrolle pasaportash, si dhe tregtia ndërkufitare, janë ndër çështjet më të diskutueshme në hartimin e një marrëveshjeje që do të merrte miratimin e Parlamentit britanik. Mediat shtetërore iraniane thanë se qeveria demonstroi të njëjtën një sistem raketash të lëvizshme tok-ajër me rrezet i gjatë veprimi. Përurimi i sistemit të prodhuar në vend bëhet në ditën e industrisë kombëtare të mbrojtjes dhe në një kohë tensionesh në rritje midis Iranit dhe Shteteve të Bashkuara. Irani ka zhvilluar një industri të gjerë armatimesh me gjithë sanksionet ndërkombëtare dhe embargot që ndalojnë atë të importojë shumë lloje armësh. Shqetësimet për programin e raketave balistike me rrezet gjatë veprimit të Iranit ishin një faktor që i bën Shtetet e Bashkuara vitin e kaluar të largohen nga marrëveshja që Irani nënshkroi me fuqitë botërore në vitin 2015. Marrëveshja synon frenimin e ambicieve bërthamore të Iranit në këmbim të zbutjes së sanksioneve ekonomike. Pas më shumë se një muaj nga dorëheqja e kryeministrit Ramush Haradinaj, Parlamenti i Kosovës vendosi sot me shumicë votash të shpërndahet. Kjo i hap rrugën presidentit Hashim Thaqit të shpallë zgjedhjet e reja që sipas kushtetutës duhet të mbahen jo më larg se 45 ditë nga sot. Partitë politike kanë filluar tashmë përgatitjet dhe formimin e koalicioneve të para zgjedhore. Nga Prishtina njofton korrespondenti jon Edlira Placa. Vazhdojmë me votimin e propozimit për shpërndarjen e legjislaturës së 89 deputet votuan për shpërndarjen e Parlamentit 120 vendesh të Kosovës, duke hapur rrugën që presidenti Hashim Thaçi të shpallë datën e mbajtjes së zgjedhjeve të parakohshme, që sipas kushtetutës duhet të mbahen jo më vonë se 45 ditë pas shpërndarjes së Parlamentit. Kjo është hera e parë që Parlamenti i Kosovës voton për shpërndarjen e tij. Vendimi për shpërndarjen e Parlamentit pasoi situatën e krijuar me dorëheqjen e kryeministrit Ramush Haradinaj më 19 korrik, pasi u thirr për t'u marrë në pyetje në prokurorinë e posaçme në Hagë, e cila trajton pretendimet për krime lufte dhe të pasluftës në Kosovë. Dorëheqja i dha fund koalicionit ndërmjet Partisë Demokratike, Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës dhe Nismës Socialdemokrate që garuan së bashku në zgjedhjet e përgjithshme të 11 qershorit të vitit 2017. Ngritja e qeverisë Haradinaj u bë në fillim të shtatorit të atij viti dhe përgjatë tërë kësaj kohe u përball me vështirësi në kalimin e ligjeve në parlament për shkak të votave të pakta. Që nga shpallja e pavarësisë së Kosovës në vitin 2008, asnjë qeveri nuk e ka përmbushur mandatin 4 vjeçar. Pak ditë para dorëheqjes së zotit Haradinaj, dolën sheshazi më shumë se kurrë dhe përplasjet e brendshme ndërmjet drejtuesve të koalicionit qeverisës, që lidheshin më shumë me qasjen ndaj tarifave të Kosovës ndaj mallrave serbe dhe bisedimeve me Serbinë. Pas shpërndarjes së Parlamentit, përfaqësues të këtyre partive thanë se tash është koha që qytetarët të vendosin për udhëheqjen e re të Kosovës. Me shpërndarjen e kuvendit, pra kjo është një dëshmi e pjekurisë politike, të forcave politike, e demokracisë tonë që është e qëndrueshme, edhe kësaj pra besoj shumë që tani më qytetarët e vendit, populli i Kosovës, po ashtu me këtë pjekurinë, kësaj pjekurie, do ta shfrytëzon drejtën e vet, me vendos se si do të udhëheqet Kosova në etapat që vijnë. Këto zgjedhje janë për të japur një legitimitet fuqishëm qytetarëve, trimve, grave, lutën kundër korrupsionit dhe në perspektivën e modernizimit shtetit tonë, një shtet i drejtë, një shtet ligjor, një shtet perëndimor me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe integruar në Bashkimin Evropian. Meritat dhe dështimet janë të gjithë partnerët koalicionit. Pa marrë parasysh se kush ka qenë kryeministër, se kush ka qenë ministër, se kush ka qenë deputet. Prandaj le të dalim të kërkojmë edhe një herë mbështetjen e sovranit, por të jemi të sinqertë para tij. Ndërkohë, përfaqësues të partive opozitare thanë se qeveria në ikje ka qenë e dobët dhe e dëmshme për Kosovën, ndërsa nga zgjedhjet e reja presin krijimin e një qeverie përparësisë së cilës është interesi i vendit. Të kemi një qeveri e cila përparon në integrime evropiane dhe nuk dëshiron ta zëvendësojë Gjermaninë me Rusinë si aleat e si partner, e të tjera. Kemi shumë punë të mëdha
por kur më vendimet më dhatë këshia. Përgjigjemi thjesht në dy çështje para, në çfarë gjendje kjo qeveri ka marrë mandatin në shtator 2017 dhe në çfarë gjendje tash po e dorëzon mandatin pas 2 viteve. Shifrat flasin vetë, gjendja është përgjithësu sipas cilit do tregues që e merrni. Prandaj vendi ka nevojë për një qeveri që është normale para se gjithashtu. Vendimin për shpërndarjen e parlamentit e ka mirëpritur ambasada amerikane në Prishtinë përmes një postimi në rrjetet sociale, ku thuhet se një fushat në të cilën kandidatët ofrojnë ide të reja për bisedime me Serbinë, sundimin e ligjit dhe zhvillimin ekonomik, do të siguronin se Kosova nuk humbë më shumë kohë në ndërtimin e një baze për të ardhmen. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi në një komunikat tha se shpërndarja e parlamentit përshpejton hapat e organizimit të zgjedhjeve të parakohshme parlamentare pas dorëheqjes së kryeministrit të Kosovës dhe në mungesë të gatishmërisë së partive politike parlamentare për të krijuar një qeveri të re. Tani është në interes të qytetarëve të Kosovës që pas një procesi zgjedhor demokratik të kemi sa më shpejt një qeveri funksionale dhe llogaridhënëse, e cila i përballon sfidat që presin shtetin dhe shoqërinë, tha ai, duke paralajmëruar vendimin e shpejt për datën e zgjedhjeve të reja. Ende pa u shpallur zgjedhjet, partitë janë përfshirë në një fushat për ngritjen e koalicioneve të reja parazgjedhore. Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës tashmë ka arritur marrëveshje për koalicion parazgjedhor me Partinë Socialdemokrate, ndërsa është deklaruar e hapur për nismën Socialdemokrate dhe Aleancën Kosova e Re, parti këto të cilat ende nuk kanë vendosur për ndonjë koalicion të mundshëm. Nga ana tjetër, Lëvizja Vetëvendosje dhe Lidhja Demokratike e Kosovës thonë se po shqyrtojnë mundësinë e bashkëpunimit, por kanë përjashtuar mundësinë për koalicion me ndonjë nga partitë që kanë qenë në pushtet. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë. Në Shqipëri, Partia Demokratike ju drejtua sot zyrtarisht prokurorisë duke kërkuar që të nisë verifikimet lidhur me kryebashkiakun socialist të Vorës, Agim Kajmaku. Sipas sekretarit përgjithshëm demokrat, Gazmend Bardhi, ka dyshimet arsyeshme se zoti Kajmaku mund të jetë subjekti i ashtu quajturit ligj për dekriminalizimin, pasi mund të ketë qenë i dënuar edhe më pas si dëbuar nga Greqia. Kryebashkiaku Kajmaku hodhi poshtë akuzat duke deklaruar se asnjëherë nuk ka qenë i dënuar apo dëbuar nga asnjë shtet i Bashkimit Evropian. Njofton nga Tirana, korrespondenti ynë Armand Mera. Pasi prej kohësh e kishte përmendur emrin e tij mes kryebashkiakëve të rinj socialist me një të kaluar sipas saj kriminale, Partia Demokratike ju drejtua sot zyrtarisht prokurorisë së përgjithshme për nisjen e verifikimeve ndaj kreut të Bashkisë së Vorës Agim Kajmaku. Në një letër të firmosur nga sekretari i përgjithshëm Gazmend Bardhi, theksohet se kërkesa vjen në kushtet kur ekzistojnë të dhëna të bëra publike më parë se zoti Kajmaku është subjekt i ligjit të dekriminalizimit dhe nuk mund të ushtrojë funksion publik, pasi sipas PD-s ai dyshohet se ka qenë i arrestuar apo ndaluar në Greqi dhe më pas ndaj tij është marrë masa e dënimit dhe e dëbimit nga autoritetet përgjegjëse greke, shkruhet në kërkesën e sekretarit të përgjithshëm demokrat. Një fakt që nuk rezulton në formularin e plotësuar nga kryebashkiaku i Vorës, i cili megjithatë ka pranuar se ka ndryshuar emrin në Jorgo Toto, duke shpjeguar se këtë e ka bërë në mesin e viteve 90 për të përfituar vizë udhëtimi në shtetin grek. Sipas shkresës së Partisë Demokratike, në formularin e vetë deklarimit, shtetasi Agim Kajmaku, alias Jorgo Toro, ka deklaruar se ka jetuar për 5 vite në Greqi. Nga verifikimi të dhënave të sistemit TIMS rezulton se nga periudha 2004-2016 ai nuk ka udhëtuar në asnjë rast të vetëm në drejtim të Greqisë, çka përbën një indicje për saktësinë e të dhënave të bëra publike më parë, theksohet në letrën e zotit Bardhi. Viti 2004 rezulton edhe sipas zotit Kajmaku të jetë momenti kur ai është kthyer në Shqipëri së bashku me familjen për të vijuar biznesin e tij. Pas kërkesës së Partisë Demokratike nuk vënoi reagimi i kryebashkiakut të Vorës, i cili u shpreh për mediat se me përgjegjësi ligjore dhe bindje morale deklaron se nuk është dënuar dhe as dëbuar asnjëherë nga ndonjë shtet i Bashkimit Evropian dhe as nga Greqia, ndërkohë që për vite të tëra shpreh ai ka qenë udhëtues i shpesh dhe korrekt në shumë vende të Bashkimit Evropian për llogaritë të biznesit të tij familjar. Zoti Kajmaku shton më tutje se gjithçka sipas tij është një shpifje për qëllime politike, duke paralajmëruar se autorët dhe akuzuesit publik që shpifin ndaj personit tim do të vihen përballë drejtësisë dhe detyrimit të gjetjes së provave të pretenduara. Të paqenën nuk mund ta pretendosh si të ndodhur, shpreh kryebashkiaku i Vorës. Nuk dihet nëse në këtë rast Partia Demokratike është nisur vetëm nga disa akuza publike apo si në rastin e ish kryebashkiakut të Shkodrës Valdirin Pietri, zotëron ndonjë dokument zyrtar ku mbështet denoncimin e saj.
Edhe zoti Pietri fillimisht mohoi akuzat e ngritura nga Partia Demokratike se kishte qenë intenduar dhe më pas i dëbuar nga Italia, por pas publikimit të dokumenteve të autoriteteve gjyqësore italiane nga ana e Partisë Demokratike, ai u detyrua të jap dorëheqjen javën e shkuar. Për Zërin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë. Në Maqedoninë e Veriut, prokuroria e posaçme në largim Katica Janeva u rikthye sot në paraburgim në Shkup pasi mori pjesë në ceremoninë e varrimit të nënës së saj në qytetin e Gjevgjelis, në shoqërimin e policisë. Duke filluar nga mbrëm, Janeva ndodhet në paraburgim, pasi dyshohet ketë keq përdorur detyrën dhe autoritetin në rastin e njohur si zhvatja, duke i lehtësuar rrethanat e paraburgimit një biznesmeni të akuzuar Maqedonas në shkëmbim të përfitimeve materiale. Prokuroria publike i ka caktuar asaj masën e paraburgimit prej 30 ditësh. Dy të dyshuarit e parë në çështjen zhvatja, të cilët mund të kenë vepruar si sekser të prokurores së posaçme Janeva, i kishin marrë 1 milion euro biznesmenit Jordan Kamçev dhe 500.000 euro gruas së tij. Në një audioregjistrim të publikuar në gazetën italiane La Verità, dëgohet zëri i Janevës duke i thënë biznesmenit Kamçev mos u shqetëso se gjithçka do të jetë në rregull. Kur erdhi në krye të prokurorisë së posaçme në vitin 2015, Janeva u cilësua si një heroin nga e cila pritej një luftë e ashpër kundër korrupsionit dhe kriminalitetit në radhë të politikanëve dhe njerëzve me pushtet. Kryeministri britanik Boris Johnson do të bëjë debutimin e tij të parë në skenën botërore të shtunën në samitin e G7-s në Francë, ku do të takohet me presidentin amerikan Donald Trump për të diskutuar mbi një marrëveshje tregtare. Zoti Johnson po përpiqet të paraqesë një perspektivë pozitive në kaosin politik të daljes së Britanisë nga Bashkimi Evropian më vonë këtë vit dhe po i mban shpresat në negociatat për një marrëveshje tregtare me Shtetet e Bashkuara pas Brexit. Por, siç njofton korrespondenti i Zërit Amerikës Henry Ridgwell, tonet pozitive të kryeministrit Johnson ka mundësi të jenë jetë shkurtër, ndërkohë që po bëhet e qartë ndikimi mundshëm negativ i një të ashtu quajturi Brexit pa marrëveshje. Vonesa të gjata në porte dhe aeroporte, mungesa të ushqimit, ilaçeve dhe karburantit, trazira civile, protesta dhe një rikthim i mundshëm i dhunës në Irlandën e Veriut. Këto janë parashikimet e qeverisë britanike për atë që mund të ndodhë në rast se Britania shkëputet nga BE-ja pa marrëveshje në fund të tetorit. Dokumenti i rrjedhur në mediat britanike ishte hartuar 3 javë më parë. Kryeministri Boris Johnson këmbgul se informacioni është i vjetruar. Mund të ketë pengesa në rrugë, por ne do të jemi të gatshëm të dalim më 31 tetor, me apo pa marrëveshje. Tani sigurisht miqtë dhe partnerët tanë anën tjetër po tregojnë pak ngurim për momentit më të ndryshuar pozicionin e tyre. S'ka problem, jam i sigurt se do ta bëjnë. Por Brukseli thotë se Britania nuk ka ofruar një zgjidhje operacionale ligjore për të mos vendosur një kufi të vështirë mes Irlandës Veriore dhe Republikës së Irlandës, pika kryesore debatueshme e marrëveshjes. Kjo është pjesë e një strategjie për të bërë të dukur sikur ai është vërtet serioz për një Brexit pa marrëveshje. Do ta mësojmë nëse kjo është e vërtet deri në fund të shtatorit. Vetëm në fund të shtatorit do të fillojmë të shohim nëse Britania do të kërkojë një zgjatje, do të thrasë zgjedhje të përgjithshme, apo nëse Boris Johnsoni do të duhet të bëjë ndonjë kthes e kështu me radhë. Për momentin ai është ende në fazat e tij të hershme të periudhës së muajit të mjaltit. Gjatë këtij muaji mjalti politik, udhëheqësi britanik po kërkon një partner të ri përtej Atlantikut pas divorcit me BE-n. Është sigurisht e mundur që Boris Johnson dhe Donald Trump pas një Brexiti pa marrëveshje të negociojnë një marrëveshje të shpejtë tregtare. Marrëveshjet e shpejta tregtare kanë prirjen të jenë mjaft të cekta dhe kanë vetëm përfitime të padobishme ekonomike. Dhe ndoshta për arsyeën se Britania do të ishte goxha e dëshpëruar politikisht për të provuar se marrëveshjet tregtare janë të mundura të arrihet, ajo do të ishte më e favorshme për Shtetet e Bashkuara. Por udhëheqësit e tjerë të G7-s kanë frikë nga tronditjet ekonomike të një Brexiti pa marrëveshje. Dhe ka të ngjartë, i thon kryeministrit të ri britanik, se ai është në rrugën e gabuar.
Të gjithë do t'i thonë, Boris, vërtet e ke? Ekonomia britanike po shkon qysh tani ta të pjetë. Por me kryeministrin Johnson të ngatruar në betejat e brendshme politike, nuk ka gjasa që udhëheqësit e tjerë të G7-s ta bindin atë të ndryshojë drejtim. Analistët thonë se strategjia e zotit Johnson është që të shpresojë se BE-ja do të epet në minutën e fundit dhe nëse jo, ai do të përpiqet të fajsojë ndërhyrjen e supozuar të Brukselit për kaosin e një Brexiti pa marrëveshje. Në Hong Kong, protestat vazhdojnë, herë paqësore, herë të ndezura. Aktivistët po përdorin strategji nga më të ndryshmet për t'i mshuar mesazhet e tyre pro-demokracisë. Michael Sullivan, i Zërit Amerikës, dërgon këtë material nga Hong Kongu. Protesta në një stacion metroje që dje çoi në një ballafaqim me forcat e rendit kishte mbledhur një larmi njerëzish. Jam bashkuar me protestuesit e tjerë në Hong Kong. Na lidh vetdia se ka nevojë për ndryshim. Shumica e popullit të Hong Kongut, të paktën 60% janë me pikpamje demokratike. Dje u mobilizuan edhe studentët, disa me thirrjen për bojkotimin e shkollës në shtator. Shpresojmë se kjo mënyrë mobilizimi është më e mirë për të shmangur sulmet e policisë dhe gangsterëve. Mendoj se kur studentët hidhen në grevë, marrin frymëzim edhe punëtorët që hidhen në grevë. Ka nga ata që kanë frikë se Hong Kongu do të humbas statusin e tij special. Nëse njerëzit nuk mbështesin njëri tjetrin tani, do të vinë në krye komunistët. Ata po përpiqen ta bashkojnë Hong Kongun me Kinën, nuk duan dy sisteme. Dje u zhvillua një demonstratë e vogël para konsullatës britanike me thirrjet që autoritetet e Pekinit të lironin një punonjës të konsullatës që ishte kapur në Kinë. Ata thonë se ky incident është një tjetër dëshmi e përpjekjeve të Kinës për të shtrirë autoritetin e saj. Kjo është bërë çështje globale. Mendoj se Britania duhet të ngrejë zërin më shumë për këtë problem. Njerëzit kërkojnë të mbrohet statusi i veçantë i Hong Kongut. Ata lën komente mbi murin e Lennonit, i pagzuar me këtë emër në nderim të artistit John Lennon. Nuk mendoj se qeveria ka për të bërë gjë, do të rrinë pasiv. Është për të ardhur keq që nuk kanë mbështetur asnjë nga 5 kërkesat që shen në murin e Lennonit. Nuk mendoj se situata do të qetësohet së shpejti. Protestuesit thonë se do të vazhdojnë me çdo mënyrë përpjekjet për të përhapur mesazhin e tyre. Presidenti Amerikan Donald Trump këmbgul se hebrejtë Amerikan duhet votojnë për republikanët sepse votimi për një demokrat do të tregonte ignorancë ose mungesë besnikërie nga ana e tyre. Deklarata e tij fillestare para disa ditësh ishte pjesë e një sulmi ndaj 4 ligjvënësve demokrate, 2 prej të cilave janë ndaluar të vizitojnë Izraelin, me sa duket me nxitjen e tij. Shumë hebrejë amerikanë thonë se vënia në diskutime besnikërisë të tyre nga zoti Trump është e ngjashme me një paragjykim historik që ka ushqyer ksenofobin kundër hebrejve në të gjithë botën. Komentet e presidentit Trump kanë shkaktuar reagime të ndryshme në Izrael. Zoti Trump i ritheksoi komentet e së martës se hebrejtë amerikanë që votojnë për demokrat tregojnë ose një mungesë totale dijeje ose një mungesë të madhe besnikërie. Para se të nisej për një vizitë në Kentucky të mërkurën, presidenti shkoi edhe më tej, duke thënë se demokratët duan të bëjnë shumë gjëra që dëmtojnë Izraelin. Sipas mendimit tim, nëse votoni për demokratët, tregoheni shumë jo besnik ndaj popullit hebrej dhe Izraelit, dhe vetëm njerëzit e dobët nuk do ta thonin këtë. Udhëheqësi i Pakicës Demokrate në Senat Chuck Schumer, ligjvënës hebre me peshë në Kongresin Amerikan, dënoi komentin në Twitter duke thënë se nxit me dashje ose pa dashje antisemitët në gjithë vendin dhe botën. Senatori Bernie Sanders nga Vermont, i vetmi hebrej që kandidon për president, reagoi ndaj komentit në një tubim në Iowa të martën. I am a proud Jewish person. Unë jam një hebre krenar dhe nuk kam asnjë problem të votoj për demokratët, dhe në fakt unë kam ndërmend të votoj për një hebrej që të bëhet presidenti i ardhshëm i Shteteve të Bashkuara. Shumë hebrej në Izrael mbështetën presidentin amerikan.
Ka të drejtë 1.000.000%, ata nuk janë besnik. Demokratët nuk janë besnik. Ata ishin gjithmonë kundër nesh, kundër njerëzve, kundër vendit, kundër Izraelit. Ata na sollën Clintonin dhe Obamën. Çfarë bëri Obama? Vetëm solli probleme. Nëse tha një gjë të tilla, ai me siguri e di se ç'po flet dhe është i vetëdijshëm për atë që thot. Nëse Trump e tha, unë jam dakord me të 100%. Të tjerë, përfshirë studiuesin dhe analisti nga Tel Avivi, Shmuel Rosner, shprehën shqetësim. Ne dim nga historia jone gjatë se dyshimet për besnikërinë e hebrejve nuk I shërbejnë kurrë popullit hebre. Qoftë nëse bëhet fjalë për besnikërinë ndaj vendeve të tyre apo besnikërinë ndaj popullit të tyre, këto gjithmonë shërbejnë si municion në duart e armiqve të hebrejve. Dhe kur presidenti I shtetit ose atmosferë që është e pashëndetshme dhe pasigurt për shumicën e hebrejve. Sondazhet e fundit tregojnë se rreth 75% e hebrejve amerikan identifikohen si demokrat. Komentet e presidentit Trump për besnikërinë shihen si një përpjekje për ta ndryshuar këtë shifër. Pavarësisht nga përkatësia e tyre politike, shumë hebrej janë të shqetësuar se sugjerimet se ata janë më besnik ndaj Izraelit dhe besimit të tyre sesa ndaj vendit të tyre, mund të rrezikojnë sigurinë e tyre në një klimë rrezikimi të supremacistëve të bardhë dhe neonazistëve. Azma e fëmijërisë është sëmundja kronike më serioze mes fëmijëve, sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë. Studimet tregojnë se ndodhja nga trafiku është një shkaktar kryesor I sëmundjes. Dihet se ndodhja nga trafiku është një kontribues I madh tek ndryshimet klimatike, por hulumtimet e reja sugjerojnë se gjithashtu është një faktor kryesor I problemeve shëndetësore në mbar botën. Susan Annenberg është me Institutin Milken për Shëndetin Publik. Për llogaritjet e fundit tregojnë se ndotja e ajrit faktikisht është faktor kryesor I rrezikut shëndetësor në mbar botën, më I madh se çdo shkaktar mjedisor që shkakton sëmundje. Sipas Organizatës Botërore të Shëndetit, ndotja e ajrit shkakton rreth 3.7 milion vdekje të parakohshme çdo vit. Por një studim I ri nga Universiteti George Washington në kryeqytetin amerikan tregon një ndodhë specifik, dioksidin e nitrogjenit, nga ndotja që çlirojnë makinat, si shkaku kryesor I astmës së fëmijërisë në shumë qytete të botës. Ndotja nga dioksidi I nitrogjenit ka një ndikim të madh tek shumë fëmijë në mbar botën të diagnostikuar me astmë. Ndikimet më të mëdha janë parë në qytete ku pothuajse rreth 50% e rasteve të reja të astmës mes fëmijëve në disa qytete në mbar botën I atribuohen ndotjes nga dioksidi I nitrogjenit. Një element të jetë shqetësues nga studimi është se qytetet ku po përhapet astma kanë nivelet e dioksidit të nitrogjenit brenda kufive të konsideruar të sigurt nga Organizata Botërore e Shëndetësisë. Një nga gjetjet më të habitshme është se aktualisht 90% e rasteve të astmës të shkaktuar nga dioksidi I nitrogjenit ndodhen në zona që përmbushin udhëzimet e Organizatës Botërore të Shëndetësisë për ndotjen mesatare vjetore. Shumica e qyteteve me nivele të larta të ndotjes nga makinat janë në shtete si Kina, India dhe Shtetet e Bashkuara. Zgjidhja, thon holumtuesit, është vazhdimi I luftës kundër fenomenit të gazave që krijojnë fenomenin serë dhe ngrohjen globale, sepse të dy problemet janë të lidhura ngushtë. Një prej gjetjeve është se qytetet që kishin nivele të larta dioksidi nitrogjeni, po ashtu kishin nivele të larta të gazave të efektit serë. Një gjë që mund të bëhet është mënjanimi I djegjes së lëndëve fosile dhe reduktimi në çfarëdo lloj mënyre. Hulumtuesit thonë se shpresojnë të bëjnë studime të mëtejshme për të kuptuar se cilat kimikate specifike nga ndotja e makinave shkaktojnë astmën, në mënyrë që të trajtojnë këto burime specifike të ndotjes. Këto ishin materialet që kishim përgatitur për sot. Ditari mund të ndiqet drejt për drejt në faqen tonë të internetit zëriamerikës.com, si dhe në Facebook. Mirupafshim.